Përshëndetje shikuesër të Shoqirokastrës, do të jemi bashkë. Gjuditari informativ lajmë e shkum ndër të tjera do juftoja të ndiqnit. Fundjava ka sjell fluks televizieve në pikën e kalimit kufitar të KKV-s kryesisht në dalje të tokës shqiptare. Gjatë ditës së shtunë dhe të diel kanë lënë pas traun e doganës shqiptare 14452 shtetas ndërsa kanë hyrë në territorin ton 8892 shtetas. Për të shmangur radhët e pritjes në kufi, policia shqiptare po punon me 7 sportele, 3 në hyrje dhe 4 në dalje. Rajoni Jugor cilësohet si kampione e turizmit shqiptar ku pa dyshim numrin më të madh të vizitorëve e mban Gjirokastra. Prefekti Qarku Todisej Kote thotë se një merit për këtë rezultat. Kanë jo vetëm bizneset dhe operatorët turistik, por edhe angazhimi gjithë strukturave shtetërore në mbarvajtjen dhe menaxhimin e këtij sektori. Perla e Jugut Saranda përveç bukurive natyrore dhe plazheve të pastërta karakterizohet edhe për jetën e natës. Pushuesit në këtë ditë nuk po shijojnë vetëm detin dhe diellin, por edhe argëtimin e mbrëmjeve me muzikë e aktivitete të shumta. Viroza testinës dhe shqetësimet kardiake janë ato probleme që persona të moshave të ndryshme paraqiten në urgjencën e Spitalit Rajonal Omer Nishani në Gjirokastër. Sipas shefit të shërbimit të patologjisë së shrefsheut, në këtë periudhë ka një rritje të numrit të personave. Fundjava ka sjell fluks televizieve në pikën e kalimit kufitar të KKV-s kryesisht në dalje të tokës shqiptare. Gjatë ditës së shtunë dhe të diel kanë lënë pas traun e doganës shqiptare 14452 shtetas ndërsa kanë hyrë në territorin ton 8892 shtetas. Për të shmangur radhët e pritjes në pikën e kalimit kufitar të KKV-s, policia shqiptare po punon me 7 sportele, 3 në hyrje dhe 4 në dalje. Në pikën doganore të KKV-s, gjatë fundjavës ka patur një fluks të rritur të lëvizjes të emigrantëve, të cilët kanë lënë territorin shqiptar dhe kanë hyrë në territorin grek. Ndërkohë e hëna paraqitet e qetë. Emigrantët shprehen të kënaqur me shërbimin e ofruar në pikën doganore të KKV-s. Sipas tyre, këtë vit është mirë menaxhuar fluksi i lëvizjes, si nga pala shqiptare po ashtu dhe nga pala greke, duke bërë më të lehtë daljet dhe hyrjet nga njëri territor në tjetrin, duke shmangur kështu edhe rrallët e gjata të pritjes. Jashtëzakonisht mirë. Kaluam më një njëtën punë, tre makina ishin. Kaluam më një, s'kishte problem fare. Shërbimi jashtëzakonisht mirë. Pra si me vite tjera, shumë më mirë, shumë më mirë. Për të japsh. Si kaluat? Shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Shtëpi. Shtëpi dhe vërtall. Si ju duket Shqipëria? Shumë mirë, vit, 3 herë vit. S'kem patur probleme, kemi hardhur mirë. Edhe kur herëm edhe tash po ikim. Nuk e di. Krahasuar me vite tjera, si ju duket shërbimi? Unë kam për herë të parë mbas 20 vjetësh, nuk e di për herë tjera. Shumë faleminderit. Dhe si ju duket Shqipëria pas 20 vitesh? Shumë bukur. Është bërë mrekulli. Të gjitha, çdo gjë. Çfarë kemi ndryshuar më shumë? Të gjitha kanë ndryshuar. Ar jetoni në Greqi. Prej sa vitesh jetoni në Greqi? 22 vite, 23. Si ju duket Shqipëria? Mirë. Erdhët për pushime? Pushime, dasëm. Si kaluat? Shumë mirë fare. Për sa i përket shërbimit në pikën doganore të KKV-s, si s'kemi pasur asnjëherë probleme. Krahasuar me vitet tjera? Asnjëherë s'kemi pasur probleme, vërtet. Gjatë kësaj fundjave janë regjistruar gjithsejt 5595 hyrje nga shtetas shqiptar dhe 8645 dalje nga shtetas shqiptar, ndërkohë ka patur 3297 shtetas të huaj që kanë hyrë në territorin shqiptar, ndërsa 5807 shtetas të huaj kanë dalë nga Shqipëria. Flasim për turizëm, ku rajoni jugor cilësohet si kampion e turizmit shqiptar, ku pa dyshim numrin më të madh e mban Gjirokastra. Prefekti Odisej Kote thotë se një merit për këtë rezultat kanë jo vetëm bizneset e operatorët turistik, por edhe të gjithë strukturat shtetërore të cilat kanë bërë një mbarvajtje dhe menaxhim të këtij sektori. Ky sezon veror ka sjellë me vete mijëra vizitor vendas dhe të huaj në 7 bashkitë e qarkut të Gjirokastrës. Këtë vit turizmi nuk është shtrirë vetëm brenda qyteteve, por edhe në zonat rurale ku është njohur një rritje jashtëzakonshme. Që në fillim të sezonit turistik, qarku i Gjirokastrës ka hyrë i përgatitur dhe çdo bashki ka patur planin e menaxhimit për mbarvajtjen dhe përballim të fluksit. U shpreh për mikrofonin ton prefekti qarkut të Gjirokastrës Odisej Kote. Çdo bashki ka hartuar që në fillim të vitit plan kalendar të detajuar të aktiviteteve dhe të eventeve, por jo thjesht aktivitete vendore, por dhe aktivitete të mëdha që përfshin pjesëmarrjen e këngëtarëve të grupeve të festivalit folklorik
kombëtar që u zhvilluan Gjirokastër dhe të shumë eventeve të tjera, të cilat kërkojnë angazhimin e një numri të madh faktorësh dhe aktorësh brenda dhe jashtë vendit. Në çdo vend, në çdo bashki, ne kemi pasur gujdarë të rinj, të cilët kanë qenë në gatishmëri për të menaxhuar këtë sezon turistik. Turizmi nuk ushtri vetëm në qytete, por ne kemi aplikuar turizmin e të gjitha formave, turizmin alpin, turizmin e aventurës, turizmin e fermave, që është një risi e veçantë e këtij viti. Mund t'ju them që në shumë nga fshatrat e krejt njësive administrative të qarkut, mund të ketë nga 10, 15 dhe deri në 20 guest house, të gjithë në gatishmëri dhe të gjithë në funksion të zhvillimit të turizmit. Ka filluar me furnizimin me ujë të pishëm, me energji elektrike, me shërbimet spitalore, me qendrat shëndetësore, deri tek policia e shtetit. Kjo ka sjellë që siguria gjatë sezonit turistik të ketë qenë maksimale. Gjatë gjithë këtij sezoni turistik, Gjirokastra ka qenë lokomotiva e zhvillimit të këtij turizmi dhe është kampioni kombëtar për nga shifrat e vizitueshmërisë dhe aktiviteteve sa ndër të tjera kote. Bashkia Gjirokastrës ka qenë lokomotiva e zhvillimit të turizmit, madje është kampioni kombëtar për nga shifrat dhe aktivitetet e kryera, për numrin e turistëve, për aktivitetet e zhvilluara, për larmin e aktiviteteve dhe për një qasje të re se si mund të menaxhohet një sezon turistik. Deri në datën 15 gusht të këtij viti, në raport jo më larg se sa viti i kaluar, në Gjirokastër kishim 81.526 turist, tani kemi 125.800 turist, pra është një shifër goxha e lartë. Ne shpresojmë që turizmi me këto ritme, me këtë mënyrë të menaxhuari, me këtë qasje të re dhe me këtë vizion të ri, të jetë një alternativë shumë e mirë për rritjen e ekonomisë lokale, të jetë një nga drejtimet kryesore të zhvillimit ekonomik të rajonit jugor. Ajo që është për të vlerësuar, mbetet siguria maksimale në këtë qark. Ndërkohë që perla e jugut Saranda përveç bukurive natyrore dhe plazheve të pastërta karakterizohet edhe nga jeta e natës, pushuesit në këto ditë nuk po shijojnë vetëm detin dhe diellin, por edhe argëtimin e mbrëmjeve me muzikë e aktivitete të shumta në këtë qytet. Saranda është një nga qytetet më të bukura dhe më të vizituara të Shqipërisë, me plazhet e mira për pushime e një jetë të gjallë të natës. Numri dhe fluksi i lartë i turistëve këtu në Sarandë e bën jetën e natës në portin e jugut të Shqipërisë më dinamike, më të këndshme, më interesante dhe më të gëzueshme. Përveç bukurive natyrore, ky qytet karakterizohet për jetën 24-orëshe. Uji i pastër e plazhet e mrekullueshme kanë tërhiqur shumë turist, por jeta në këtë qytet nuk përfundon kur perëndon dielli. Sheshi i Sarandës është i tim mbushur me njerëz. Baret e restorante të mbushura, madje është problem për të gjetur edhe një vend të lirë, dhe po e njëjta situatë është në klubet që ofrojnë muzikë të lartë e kërcim. England. Unë jam nga Anglia dhe vi për herë të parë këtu. Më pëlqen shumë vendi dhe jeta e natës këtu është shumë e mirë. Madje kemi dalë çdo natë edhe vetë. Do t'ua rekomandoj miqve të mi. It's a really nice place for beaches. Saranda është një vend shumë i bukur për plazhet. Ka shumë njerëz dhe qendra është shumë e bukur. Ka shumë aktivitete këtu, sidomos për familjet. Edhe jeta e natës më pëlqen shumë këtu. Frekuentoj shumë diskotekat që këtu janë fantastike. Jeta e natës në Saranda është mjaft e pasur. Ka vende të mjaftueshme, besoj për posha të reja, por edhe për të gjitha moshat, edhe për moshat. Mirë më duket, vend shumë i mirë për të kaluar pushimet, por shumë e mbushur me njerëz, The places, the nightlife. Jeta e natës këtu është shumë e bukur, por do doja që diskotekat të mos mbylleshin herët, të vazhdonin deri në mëngjes. Në sheshe, bare e restorante duket se dëgjohen vetëm gjuhë të huaja. Turistët e huaj kanë vërshuar në qytet, ndërsa vendasit thonë se nga turizmi janë të ardhurat kryesore. Ki
kisha e profetit Ilia në fshatin Lekël të Tepelenës, monument kulture i kategorisë së dytë, po kthehet në një atraksion të turizmit religjios. Historia dhe larmia ikonave kanë gjallur interesin e shumë të vizitorve të huaj. Ky objekt është një vepër arkitektonike e shekullit të 19. Fshati Lekël i Tepelenës, i vendosur rrëz malit të Golikut, është nga fshatrat me një natyrë piktoreske dhe një nga arsyet që njihet është kisha e Shën Ilias, e ndërtuar gjatë shekullit të 19 nga biri këtij fshati, sekretari Ali Pash Tepelenës, Thanas Vaja. Ky objekt kulti, monument kulture e kategorisë së dytë, vizitohet shpesh nga vizitor vendas dhe të huaj, duke u kthyer në një nga destinacionet e preferuara në zonën e Tepelenës. Banori i fshatit dhe një herazi mirëmbajtësi i këtij objekti, Vasil Deçka, rrëfen për historinë e kësaj kishe, duke pohuar se vazhdon traditën e paraardhësve të tij si mirëmbajtës i kishës, duke e nisur me gjyshin e tij, duke kujtuar ndërkaq dhe të kaluarën e kësaj kishe, ku siç thot ka pasur më tepër gjallëri sesa sot, pasi shumica e fshatit ka emigruar. Turistët që vinë në Lekël i drejtojnë kësaj kishe historike dhe kanë kuriozitet për të mësuar e të saj. Dhe komentet e vlerësimet e tyre janë shumë breslënse dhe mahnitse. Turistë vinë në çdo vend i botës. Jo në vend i po dhe në çdo vend i botës. Kishim rrugën të keqe që s'na vinte, tash që bëm asfalt, na vinte të gjithë. Kisha e profetit Ilia në Lekël është një vepër arkitektonike shekullit të 19. Kisha është restauruar në vitin 2001, ku janë bërë disa ndërhyrje restauruese në ambientet e brëndshme. Ikonostasi është i thjeshtë dhe ka 20 ikona me figura shenjtorësh në ballin e tij, ndërsa në pjesën e poshtme të tij janë vendosur 17 ikona. Ky objekt kulti i besimit ortodoks është pallur monument kulture i kategorisë së dytë në vitin 2010. Ndrojmë natyre informacioneve tona dhe flasim për shëndetësi ku virozat e stinës dhe shqecimet kardiake janë ato probleme që personat të moshave të ndryshme paraqiten për të marrë ndihmën mjekësore pranë Spitalit Rajonal Omer Nishani në Gjirokastër. Me 10 persona janë drejtuar urgjencës së Spitalit Rajonal Omer Nishani në Gjirokastër për ndihmë mjekësore në këtë ditë nxehtë vere që po kalon vendi ynë. Personat e prekur nga virozat e stinës, por edhe ata me probleme kardiake janë dhe rastet më të shpeshta që paraqiten në urgjencë. Shefi i shërbimit të patologjisë, doktore Sheref Sheu, shprehet se në këtë periudhë ka një rritje të numrit të personave që paraqiten në urgjencë. Kjo periudhë vere ka qenë goxha me shifrat e larta të smurëve që janë paraqitur në urgjencë. Janë të smurë që bëjnë ndoshta edhe nga vapa dhe temperaturat e larta, luhatit të tensionit, bëjnë probleme kardiake, për të cilët është parashikuar dhe është organizuar puna e mirë në urgjencë, ku jepet ndihma e parë dhe për shumë smurë të tjerë janë shtuar në pavimin e patologjisë kur marrin trajtim. Pra shifrat të këtë vit janë rritur goxha të smurëve kardiake që paraqiten në urgjencë në spitalin tonë. Dhe virozat janë në një situatë që janë shtuar numri i të smurëve që paraqiten me viroza në urgjencë. Është parashikuar që të marrin ndihmën e parë në urgjencë. Trajtimin pasaj ambulator, pasi nuk mund të shtrojnë vetë gjatë për të shkak edhe të smundjeve që mund të shtrojnë gjatë shtrimit në spital. Kemi disa raste në pavionin patologjisë, në shërbimin e efektiv, që po i ndjekim regullisht në këtë situatë. Për të shmangur situata atë urgjente, Zoti Sheu këshillon qytetarët të bëjnë kujdes me daljet e shpeshta dhe në orët e pikut në diell dhe një kujdes të shtuar me ushqimet që konsumojnë. Fillat nuk kanë munguar gjatë gjithë kohës për qytetarët, do të thoshim që të evitojnë temperaturat e larta dhe daljet e ekspozimit në diell, të jenë të mbrojtur gjatë kohës që dalin, sidomos me përburën me kapele për mos u rënë direkt dielli dhe të japin probleme shëndetësore. Të evitojnë dhe lëvizjet t'i parashikojnë në kohë në qikë më të fresta në mëngjesherë dhe në pasdite për ata që rekomandohet për problemet kardiake. Të përdorin sa më shumë lëngje me qëllim që të zënësojnë ato lëngje të humura nga temperaturat e larta. Rastet më të shpeshta që paraqiten në urgjencë janë fëmijët dhe personat e moshës së tretë. Ecimet të tjera materiale, shërbimi për mbrojtje nga zjarri dhe shpëtimi në bashkinë në Gjirokastër vijon të jetë në gatishmëri të plot për parandalimin e zjarreve. Edhe pas disa rasteve të zjarrvënieve të qëllimshme të evidentuara ditët e fundit, situata po mbahet në kontroll nga këta të fundit.
edhe pse janë marrë një sër masash nga strukturat përkatëse për parandalimin e zjarreve në bashkinë e Gjirokastrës, kanë rezultuar disa vatra zjarri në fshatrat Labov, Mashkullor apo dhe varrezat e qytetit, duke djegur sipërfaqe të konsiderueshme toke. Sipas drejtuesit të grupit të shuarjes së zjarreve në bashkinë Gjirokastër, zoti Gramos Llapi, zjarret kanë qenë të qëllimshme nga çobanët e këtyre zonave me qëllim hapjen e kullotave të reja. Ka pasur vatra zjarri, jo shumë problematike. Megjithatë i kemi izoluar në kohë. Bashkia Gjirokastër ka marrë gjitha masat e nevojshme për shuarjen e zjarrit, është ngritur grup i punës nga kryetari i bashkisë, të cilat funksionojnë më së miri. Dhe problematika e zjarreve ka qenë në disa zona. Autorët e tyre janë shoqëruar në polici. Kanë qenë zjarre të qëllimshme dhe policia po punon për verifikimin e personave. Arsyet janë të ndryshme, kryesisht vendosen nga, mendojmë se vendosen nga çobanët për kullotat. Zjarret kanë qenë në Mashkullor, në Labov, kanë qenë në Erind, në Vareza ka pasur një vatër zjarri, në Lazarat, po kanë qenë zjarre jo masive, duke i kapur në kohë. Zoti Llapi bën thirrje banorëve të tregojnë të kujdesshëm pasi kontrollet do të vijojnë me qëllim parandalimin e zjarrvënies, identifikimin dhe arrestimin e shtetasve që ndesin zjarre si në tokat e tyre, ashtu edhe në sipërfaqet pyjore apo në kullota të tjera. Kemi ardhur në fund për këtë ditari informativ lajmesh. Faleminderit që ndruat në të shoqëruat në Bashkëndajmin, duke lënë shoqërinë e programit tonë në vim të çikim të këndshëm. Mirëpafshim.